nuk i një futur forcat e ndërlyrjes shpejt. Dhe ky zotëria këtu, që quhet ministri i brendshëm, ka dalë dhe ka mashtruar publikisht duke thënë që nuk kanë pasur urdhër për të futur brenda dhe absolutisht nuk kanë pasur dhe anë. Po, ka qenë me anë policitën zoti ministri i brendshëm. Ka qenë me armë aty dhe ka hequr xhaketën tuaj si kauboj për të nxjerrë armë. Po. Dhe ai polic dhe gjithë policët e tjerë dhe ju do të mbani përgjegjësi. Mos pandeni se do të trëmni me turtët mbi ty. Turtët mbi ty, të vijë ty turp që gënjen dhe mashtron. Ka qenë aty me armë dhe e kërë foto duke nxjerrë pistoletën kështu, duke hapur xhaketën. Madje, duke me intimiduar edhe me fytyrën e vetë, që të shikosh që do të bëj. Çfarë do të bëni? Tyre kush do të jetë? Ju lutem përfundoj zoti Baçi. Harroje se mund të kenë frikë. Dhe të vijë turp ty dhe gjithë juve që bëni këto veprime këtu. Ju guxuat futet policinë e shtetit me urdhër të një ushtarit bandave, sollët policinë e shtetit në kuvendin e Republikës Shqipërisë. Dhe i thoni gjykatave të Republikës që gjykatat nuk pas kanë të drejtë të hykan tek veprimtaria e kuvendit Shqipërisë. Zotria ushtari bandës Durrësit, i bandave Durrësit, se janë shumë ata, janë bërë kështu një bashkim bandash, kanë bërë një organizatë për bashkët, dhe zotria e Dimir kanë gjetë konsensusin për ta emruar zotrin ministër të brendshëm. Zotria detyroi policinë e shtetit, që nuk ka ndodhur kurrë në 34 vite, që të referoj në prokurori deputetët e opozitës për veprimtarinë e tyre parlamentare. Çpun ka policia e Ilir Prodës, ushtarit bandës Elbasanit, me deputetët e opozitës dhe se çfarë bëjnë në sallën e kuvendit deputetët e opozitës? Çpun ka? Ndërkohë që gjykatat nuk pasan punë me çfarë bën Mr. Veza. Mbrojtin tuaj që keni treguar ndaj opozitës e rëzojnë edhe ai skapi juaj partisë. Sa po ka pushuar çështjen edhe për zonjën Hoti, edhe për karriget e famshme tuaja. A e dina vëjo? Sepse zotria që është ministri i brendshëm, duhet ja përgjegjësi para ligjit që ka futur këtu policinë në kundërshtim me ligjin. Ti, duhet ja përgjegjësi para ligjit. Ti, zonja Nafije, sepse ke futur këtu në kundërshtim me ligjin policinë e shtetit. Sepse këtu me ligj duhet jetë vetëm karta. Çfarë tregon? Mlef ndaj opozitës dhe tentativë për ta terrorizuar opozitën. Harrojeni, a di si na duken ju si miza të gjithë? Zoti Bardhi, e ka me juve. Më digjo një sekund se më digjo mua, i nderuar deputet, në pikpamjen e analizës psikokriminale që un kam për shkak të detyrës, ti hyn te njerëzit recidivist përsëritës gënjeshtare. E dyta, tani që ti gënjen dhe akuzon dhe pastaj i beson atyre që akuzon, kjo është shumë e vërtet. Policia e shtetit ka bërë detyrën, nuk ka hyrë në kuvend, turma që drejtohej nga ty, po sillej drejt institucioneve kushtetuese, policia ishte në detyrë dhe mbrojti kuvendin. Turm je ti edhe çeta e ajdutve që të rrethon ty, duke përfshirë dhe të vlla, që do marri në qafë veten edhe Belinda Ballukun bashkë me të, do ta mësosh shumë shpejt pse po e them këtë. Që është një hajdut atje në OSHE, që vjedh paratë e qytetarëve dhe të energjisë elektrike të qytetarëve. E para, ju jeni tuf, jo ne deputetë opozitës. Zdyti, nuk e dinë lexove SMS-n që të kishte dërguar Edi Rama apo SMS-n që të kishin dërguar banda e troplimëve Durrësit, ushtari i cilës je ti, zotrote. Je një njëri ushtar i bandave Durrësit që me marrëveshje me njëra tjetrën kanë zgjedhur ty si ministër i brendshëm. Dhe kjo nuk është as gënjeshtër, as e pavërtet, është një vërtet e madhe që e di mirë kolegët e mi të Partisë Socialiste, e di mirë ministrat kolegët e tu, e di mirë dhe zotrote se ke shkuar dhe shkon i falesh. Nuk ka punë policia shtetit në kuvendin e Shqipërisë. Është më tepër forcat speciale të policisë. Po ti o i shërben ligjit, o i shërben krimit, dhe ti ke bërë zgjedhjen, zotrote. Ti i shërben krimit, nuk ke lidhje ti me ligjin.